Shikues nderuar, mirë se vini në Money Report, unë jam Genta Dobra dhe do të jemi së bashku në minutat në vijim. Si gjithë një para se të kalojmë tek tema e ditës dhe tek zhvillimet e detajuara ekonomike, do të ndalemi shkurtimisht tek zhvillimet e tjera të ditës. Vion procesi ndaj Sali Berishës në gjykatën e posaçme pas largimit të dy avokatëve përfaqësues të ish-kryeministrit, sot janë caktuar nga gjykata dy zonja avokate kryesisht dhe procesi pritet të vazhdojë në orën 15 pasi ato të njihen me dosjen. Berisha ka dështuar të pengoj procesin me zvarritje. Arestohet me urdhër të SPAK, ish drejtoresha e kadastrës së Durrësit Raimonda Dashi. Në momentin arrestimit, Dashi ka qenë në zyren e kadastrës, kam zvor, ku aktualisht punon si specialiste. Si pas informacioneve paraprake, mësohet se akuzat mbi të lidhen me një çështje të nisur nga SPAK, 3 vite më parë. Bëhet fjalë për disa ndryshime pronësie në Durrës, mësohet po ashtu se ka edhe persona të tjerë të shoqëruar. Janë sekuestruar disa dokumente që lidhen me Raimonda Dashi. Në dëshminë dhënë për policinë, 16 vjeçari i cili dhunoi mësuesen është shprehur se veprimin e ka kryer në gjendje të rënduar psikologjike. Sipas mësuesit ai ka përmendur babain e ndjer, teksta po debatonin për frekuentimin e orëve mësimore. Mirë do të ndalemi tani tek zhvillimet ekonomike në mënyrë më të detajuar. Investitorët e huaj shprehen se klima e të bërit biznes në vend është përmirësuar ndjeshëm. Në anketën e fundit të shoqatës e investitorëve të huaj rezulton se ka pasur një përmirësim thuajse të gjithë treguesve në raport me një vit më parë, ndërkohë investitorët janë optimist për të investuar në vendin tonë dhe për situatën në vijim. Ndër faktorët më shqetësues renditen inflacioni i lartë, luhatjet e forta të monedhës europiane, por dhe gjetja e fuqisë punëtore. Ndërkohë, Ministria e Financave ka deklaruar se po harton tashmë një kuadër të ri ligjor të unifikuar për investimet për ta bërë Shqipërinë më tërheqëse për investitorët e huaj. Ndjekim raportin. Klima e të bërit biznes në Shqipëri është përmirësuar gjatë vitit 2023. Investitorët e huaj kanë arritur vlerësimet për situatën e përgjithshme ekonomike. Në një anketë të shoqatës e investitorëve të huaj rezulton se klima e përgjithshme e të bërit biznes është vlerësuar me 46 pikë nga 40 që ishte një vit më parë, ndërkohë që pritshmërit janë edhe më të mira, duke marrë 52 pikë nga 100 që është totali. Nga sondazhi vërehet se në përmirësim kanë qenë pothuajse të gjithë treguesit, niveli i transparencës në procedurat qeveritare, niveli i burokracisë me të cilin përballet biznesi, niveli i zbatimit të ligjeve dhe rregulloreve në biznes, si dhe sistemi gjyqësor shqiptar dhe ndikimi i tij në sipërmarrje, janë përmirësuar me të paktën 5 deri në 10 pikë krahasuar me një vit më parë. Po ashtu, me nota pozitive, investitorët vlerësojnë edhe sigurimin me energji elektrike, sektor që ka marrë 62 pikë nga 100 që është totali. Ndër zhvillimet problematike, investitorët e huaj konsiderojnë zhvlerësimin e monedhës europiane dhe fuqin punëtore. Anketa u zhvillua gjatë periudës gushtator 2023 dhe pjesë e mbledhjes së të dhënave kanë qenë biznese të rëndësishme nga sektorët e teknologjisë informacionit, industrive të rënda dhe minierave. Vitin e kaluar, investimet e huaja direkte kapën një shifër rekord prej 1.3 miliard eurosh dhe trendi vijon të mbetet pozitiv, ku vetëm për 6 mujorin e parë të këtij viti, investimet e huaja direkte arritën në rreth 700 milion euro. Qeveria ndërkohë po punon për hartimin e një kuadri të ri ligjor për një ligj të unifikuar të investimeve, i cili synon ta bëjë Shqipërinë akoma edhe më tërheqëse për investitorët e huaj.
Mirë, vlerësime më pozitive në raport në një vit më parë sa i takon në Klimës të bëri biznes në vend nga investitorët e huaj, perceptime shumë të rëndësishme në fakt që ndikojnë edhe ecurinë e investimeve të huaja në vend, por edhe thithjen e investitorëve të tjerë. Potencial një përmirësimi dukshëm, thuaj se në të gjithë treguesit, sigurisht ka dhe problematika që evidentohen vit pas viti, me gjitha të duket se është bërë një pun në përmirësimin edhe perceptimit të këtyre investitorve të huaj, sa i takon klimës së favorshme për të bërë biznes në vënd. Për ta komentuar më gjërësisht anketën, kam një komunikim të drejt për drejt, Zotin Feriol Tozuni, ekspert për çështjet ekonomisë. Faleminderit që jeni sot këtu me mua. Sinjale pozitive nga investitorët e huaj për të bërë biznes në vendin tonë, duke se janë përmirësuar një sër tregues, ishte ndoshëm dhe nga inserti në vim, të gjithë me rritje në raport me një vit më parë. Si mund ta lexojmë këtë anketë? Do të ishte e çuditshme nëse nuk do të ishte me rritje, sepse ashtu siç kemi parë në vitet e fundit, ka pasur goxha ndryshim dhe përmirësime për sa i përket mënyrës së perceptimit të institucioneve qeveritare në përthithje në investitorëve të huaj, duke krijuar dhe duke formuar strategji dhe politikat të ndryshme të cilat praktikisht ndikojnë në mënyrë të drejt për drejt në mënyrën se si këta investitor të huaj potencial e shikojnë tregun shqiptar. Nuk duhet harrojmë asnjëherë faktin që Shqipëria vërtet ka rritje, por ne ishim shumë poshtë, vazhdojmë kemi ende shumë poshtë potencialit që vendi ynë ka, dhe po të shikojmë rritjet më të mëdha kryesisht janë kryer tek vendet, tek pikat të cilat kanë të bëjnë praktikisht me rritjen e perceptimit të investitorëve tuaj potencial në politikën pra klima dhe politike. Në bërjen shqiptare. Dhe kryesisht ne këtu kemi pasur problematikat më të mëdha. Mënyrën se si të huaj e kanë parë ndikimin e politikës në biznesin e tyre potencial në Republikën e Shqipërisë, sepse kemi pasur historik shumë negativ për sa i përket problematikave që u kemi krijuar investitorëve të huaj në vendin tonë, dhe këto gjëra duket sikur nga perceptimi i investitorëve të huaj potencial në Shqipëri kanë ndryshuar dhe nga anketimet që janë bërë kanë ndryshuar. Kënë regullim apo kënë përmirësim i këtyre treguesve nuk duhet lënë pas dore, dhe në vitet e ardhshme duhet vazhdojmë me të njëjtin rritje, por po ta shikojmë shkon në linjë të drejtë për drejtë dhe me rritjen e perceptimit të përgjithshëm për Shqipërinë, pra jo vetëm nga investitorët, por edhe nga turistët. Po, në fakt, edhe raportet e tjera ndërkombëtare kanë pasur një vlerësim më pozitiv, duke se turizmi këtë herë ka dominuar edhe këto raporte, duke bërë një vlerësim më pozitiv për vendin tonë. Më së normale, sepse është reklamuar fort turizmi në Shqipëri dhe kur reklamohet turizmi, reklamohet dhe siguria e individit në vendin pritës, pra në rastin tonë në Shqipëri. Dhe shpesh herë Shqipëria është gjykuar si një vend i rrezikshëm në vite më përpara për turistët dhe individët e huaj, dhe si dihet, kjo gjë ka rënë ky mit, ka rënë poshtë, sepse nga të gjithë është reklamuar si një vend i sigurt. Dhe kjo siguri reflektohet në mënyrë të drejtë për drejtë dhe tek ata persona që vijnë ndoshta për herë të parë në Shqipëri për qëllime turistike, por e kanë mendjen të shikojnë mënyra apo të shikojnë një mundësi për të krijuar edhe bizneset e tyre apo për transferuar bizneset e tyre në Shqipëri. Dhe kjo është ajo që në mënyrë të tërthorë sjell turizmi dhe sjellin vizitorët e huaj dhe siguria e tyre në Shqipëri. Pra kur ne trajtojmë mirë çështjen apo industrinë turistike, në mënyrë të drejtpërdrejtë kemi trajtuar mirë edhe investitorë potencial, të cilët nuk janë patjetër këta turistë që kanë ardhur në Shqipëri, por këta turist janë feedbacku që transmetohet më tutje. Me që të është një loj marketingu që transmetohet? Pa tjetër, po të shikojmë është pikërisht në tek treguesit që ishin në insertin tuaj, siguria ka qenë ajo që ka marrë më shumë pik se të gjitha etapat, elementet apo të gjitha elementet e tjerë. Dhe kjo e ka bërë që Shqipëria të shihet me një sy pozitiv. Nuk është e sivjeçme, pra kjo është një trend në rritje nga viti në vit, dhe ajo që ka shohim, e shohim për dit në përdiqmënin tonë. Pra ne në këto momente kemi investime të huaja
Normalisht ato që janë më shumë në duke janë këto të industrisë akomoduese hoteliere, ku kemi disa qene, disa rjetë hotele që më përpara... Në fakt sa duhet të ndalësha në këtë pik, kemi njësër brendës që kanë ardhur në vëndin tonë, po bë tërhejtëse Shqipëria për investitorët e huaj në sektorin e turizmit, dhe dukshëm janë paraqitur dhe projekte tjera që mund tjetë në vijë. Pikërisht, ne më përpara nuk i konceptonim që të kishim këto brende në vendin tonë, dhe tashmë çdo vite më shumë këto brende poshtohen. Janë çdo ditë më shumë që janë tashmë aktiv në treg dhe të tjerë që kanë shprehur interesin e tyre për të qenë pjesë e tregut shqiptar. Këto brende, duke qenë pjesë e një rrjeti shumë të madh hotelier në gjithë botën, automatikisht krijojnë apo shtojnë besueshmërinë tek investitorët e tjerë potencial në vendin tonë. Dhe nga këto brende të mëdha që janë më publike, do të vinë edhe investime apo investitorë të tjerë, të cilët nuk janë kaq publik, por që ndoshta punojnë apo operojnë në industri të rënda që nuk janë shumë të dukshme për tregun shqiptar, që operojnë në prodhimin apo prodhimin e pjesëve automobilistike apo aksesorëve automobilistik, të cilët nuk janë aq të dukshëm, por që vazhdojnë edhe rriten dita ditës. Pra, ne nuk duhet të harrojmë që kemi 4-5 vite tashmë që kompanitë të huaja të mëdha kanë orientuar linjat e tyre të prodhimit në vendin tonë. Dhe të gjitha këto vinë etap pas etape, hap pas hapi, për të rritur besueshmërinë per total dhe për të rritur automatikisht edhe vetbesimin e qeverisë, sepse është edhe ky një faktor shumë i rëndësishëm. Nëse institucionet qeveritare shikojnë që mundi i tyre apo politika që ata kanë bërë nuk kanë efikasitet, atëherë do fillojnë ta rimarrin nga fillimi të gjithë strategjinë e tyre për përfitimin e tyre investitorëve tuaj. Dhe në këtë besim që institucionet qeveritare shtetërore, qofshin këto të pushtetit qendror, por normalisht kanë një impakt shumë të rëndësishëm dhe ato të pushtetit lokal, kanë fituar në kohët e fundit, atëherë do të thotë që këto politika po japin frytet e veta dhe duhen rishikuar vetëm aspektet e vogla të këtyre politikave apo strategjive, të cilët nuk kanë të njëjtin efikasitet si këto të mëdha. Por ne vazhdojmë të kemi ashtu siç edhe u duk nga shifrat e në insertin tuaj, vazhdojmë të kemi problematika për sa i përket çështjes së energjisë elektrike, që ka një impakt të drejtë për drejtë në bërjen e biznesit, të infrastrukturës mbështetëse që do të thotë nga linjat e internetit, nga telekomunikacioni, nga ujësirës kanalizime, rrugë, transportin rrugor, transporti e kurudhor është inekzistent dhe kjo është nga problematikat më të mëdha. Normalisht që me shtimin e aeroporteve në operacionale në Shqipëri fillojnë edhe shtohen edhe mundësit të tjera, por... Mundësit të tjera, po, për biznes, por edhe për turizëm. Pa tjetër, ajo që ndikon në mënyrë më të drejtë për drejtë në aspektin negativ, vazhdon të jetë pikërisht çështja e pronësive, që mbetet plaga më e vjetër dhe më e thellë e të gjithë popullit. Procesin fakt që duan dhe kohë për të zgjidhur plotësisht. Shiko, ne kemi parë shumë problematikat të cilat kanë ardhur pikërisht nga këto probleme ligjore me pronsin, problematika që më pas kanë larguar në mënyrë të menjëhershme dhe të përhershme investitor potencial. Pra, kemi rastin e investitorit që ka qenë për të ngritur një rezort turistik në zonën e Jalës këtu edhe 14 vjetë më përpara, i cili u zhduk nga tregu shqiptar dhe nuk i ka hedhur në syt. Ishte një investim goxha... Me gjitha të ndoshta ky është momenti për të rikuperuar dhe për të marrë në dorë strategjit saktuara për t'i zbehur këto probleme dhe me kalimin e kohës. Ne do të shkojmë pak çaste në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi sërish në studio për të vijuar diskutimi dhe me ju, zotë Jozu. Njëherë jemi rikthyer sërish në studio për të vijuar diskutimin në lidhje me investitorët e huaj dhe perceptimin e tyre. Ju folët pak më herët për problematikat, zotë Jozuni. Ndërkohë nga financat kemi tashmë një deklaratë se përpunohet për një kuadër të ri ligjor të unifikuar për investitorët për të bërë Shqipërinë më tërheqëse në sytë e investitorëve të huaj. Çfarë duhet përmirësoj, cilët element duhet përmirësoj ky ligj për të bërë vërtet atraktive për tërheqjen e investitorëve të huaj? Një nga problematikat më të mëdha që
në moment, për momentin ne kemi në Shqipëri është pikërisht ajo e mos garantimit të pronës private për sa i përket investitorëve tuaj. Pra ata vinë me një perceptim që nuk është fort i gabuar, sepse e kanë mësuar kolegët e tyre më përpara, dhe ashtu siç e theksuam edhe përpara hapësirës publicitare, por që kjo duhet garantuar dhe kjo nuk garantohet më nga Ministria e Financave, se tashmë është bërë një çështje sa sociale, aq ekonomike, është një problem ligjor shumë në shumë halka, që nuk kanë mundur ta zgjidhin dhe nuk besoj se do të mund ta zgjidhin në kohë kaq të shkurtër sa të ketë një impakt të drejtë për drejtë për momentin. Por në raste të shteteve të tjera që kanë pasur pak a shumë të njëjtën problematik, i është garantuar me garanci financiare investimi i investitorit tuaj. Pra, nëse investitor ka ardhur për të investuar në Shqipëri, atëherë institucionet e qeverisë shqiptare mund të garantojnë investimin e këtij investitori, që nëse nuk shkon ashtu siç duhet për sa i përket pronës private, për sa i përket investimit që ai do të bëjë, atëherë garantor në këtë mes shteti. Një gjë të kësaj natyre apo një gjë e kësaj natyre do t'i shkonte shumë për shtat çdo lloj investitori të huaj që është i dyzuar në këtë momente për të zgjidhur Shqipërinë si vend investimi apo për të zgjidhur një vend tjetër të rajonit. Di të paktën 2-3 raste në vitet e kaluara kur pikërisht kanë qenë të dyzuar mes Shqipërisë edhe vendeve të tjera të rajonit, dhe për shkak të një garancie të kësaj natyre institucionale shtetërore, këta investitor kanë ikur dhe kanë investuar në vendet e rajonit, në Maqedoni. Pra do ishte e udhës ky element, kjo shtesë. Patjetër. Garantimi i kontrollit fiskal dhe financiar. Pra, kemi gjithmonë ankesa, i shohim, diskutohet shpesh për ankesa nga investitorë të huaj, për jo vetëm, që institucionet tatimore shpesh herë janë të pa, pra për qenë diplomat, për them, janë të pa vëmendshëm në mënyrën se si kryen këto kontrole me apo pa dashje abuzive kundrejt investitorëve të huaj për të vënë pengesa në rrota në momentin që këta kanë filluar të investojnë. Mund të ato strategjit standarde pastaj të i përfitet që investimeve duke i hequr një farë taksash apo duke zbritur ca taksa dhe në momentin që këto investime fillojnë të jenë rentabel në vendin tonë. Ka një sërëllët letësish në fakt në këtë drejtim? Është pak a shumë, diçka e kësaj natyre, por në qoftë se kemi target investitorët të huaj, këto lehtësi nuk mund të bëhen për investime dhe investitor të vegjël. Pra, në qoftë se duam që të përfitim investime dhe investitor, duhet të synojmë lartë. Në momentin që këto taksa i heqin për një investim 2 apo 3 milion euro, atëre nuk është fort e udhës, sepse atë vend mund ta zgjidhë dikush tjetër që vjen me 3 apo 400 apo 500 milion euro. Pra, duhet bërë edhe një farë para seleksionimi i këtyre investitorëve potencial, po ndoshta kjo është një etapë e mëvonshme kur edhe... Vetëm për të parë në fakt se si do të jetë ligjëri dhe çfarë ndryshimesh dhe rrisësh do të sjellë. Është diçka që duhet parë në mënyrën se si e kanë menduar ata që kanë bërë ligjin, sepse ndryshe nga vitet e tjera, nga herët e tjera, këtë herë shoh që janë thirrur realisht ekspertë të fushës dhe të disa fushave respektive për të marrë mendime dhe për të formuar një akt apo një kuadër ligjor në mënyrën e duhur, dhe jo nuk janë bërë më dhe nuk përbohen më ashtu si që ishën përpara, që thjesht hajtë të përkthejmë një kuadër ligjor nga një shtetë tjetër dhe të themi që bëmë një strategji për përfitjen e investitorëve tuaj. Pra, ka filluar dhe ndryshimi i perceptimit edhe nga institucionet shqiptare, duke u orientuar drejt asaj që ka është më e mira për vendin edhe për të ardhmen, dhe jo më çfarë është e mira thjesht në këndë vështrimi personal. Zot Jozoni, unë ju falenderoj shumë për gjithë analistët detajuar. Faleminderit dhe mirë, ne ndërkohë të shkojmë të tjera informacione. Të gjithë individët, pavarësisht nivelit të ardhurave apo statusit të punësimit në vend, kanë mundësinë të kenë një llogari pagesash për shërbimet bazike. Projekti ligji ka marrë miratimin e qeverisë dhe parashikon që të gjitha bankat e nivelit të dytë i ofrojnë këtë llogari pa kosto ose me tarifa të arsyeshme për individët. Ndjekim materialin. Qytetarët në nevojë tashmë do të kenë mundësi që të kenë një llogari pagesash me shërbime bazike që mund të hapet në një nga banka tregtare në vend.
Këshilli i ministrave miratoi projekt ligjin për llogarinë e pagesave me shërbime bazike, një nismë kjo e Bankës së Shqipërisë dhe Ministrisë së Financave. Në bazë të ligjit, banka do të ofrojnë llogarinë e pagesave me shërbime bazike, pa aplikuar tarifa ose kundrejt një tarife të arsyeshme. Ata që përfitojnë nga kjo nismë janë personat që trajtohen me pagesë të papunësisë, janë pjesë e skemës së ndihmës ekonomike, marrin pagesë për paaftësi ose për aftësi të kufizuar, pensionistët urban dhe rural në skemën e sigurimeve shoqërore, si dhe përfituesit e ndihmës ekonomike për arsimin e lartë. Qytetarët që dëshirojnë të përfitojnë duhet të paraqesin pranë një banke tregtare kërkesën për hapjen e llogarisë së pagesave me shërbime bazike. Në rastet kur bankat e nivelit të dytë refuzojnë hapjen e një llogarie, Banka e Shqipërisë ka të drejtë që të vendosë gjoba që variojnë nga 50.000 deri në 250.000 lekë. Ky draft është një masë e marrë për të rritur transaksionet nëpërmjet bankave në ekonominë shqiptare. Sipas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipërisë, në fund të 6 muajorit të këtij viti, në Shqipëri përdoren në rreth 1.4 milion karta bankare, ose 30.000 më shumë se në fund të vitit 2022. Banka Qendrore Europiane duket se do të frenojë rritjen e normës bazë të interesit. Ky veprim sipas analistëve mund të vi si pasojë nga dalësimit të eurozonës, por edhe konfliktit në Izrael që në fakt ka trazuar tashmë tregjet. Pasigurit për Europën shumë e varur nga energjia importuar janë rritur ndjeshëm së fundit. Banka Qendrore Europiane është gatshme të lërë të pandryshuar normën e interesit për herë të parë në më shumë se një vit, pasi lufta në Izrael po përshkallëzohet duke vënë në pikë pyetje edhe perspektivën tashmë të dobët për ekonomitë europiane. Efektet e para janë dhënë me luhatjen e tregjeve të naftës. Konflikti po shton ndjeshëm pasigurit për Europën, e cila është shumë e varur nga energjia importuar, që mund të bëhet edhe më shqetësuese nëse përhapet më tej në rajonin e lindjes së mesme. Ky do të ishte takimi i parë i bankës pas një ritmi intensiv ndërhyrjesh 10 herë radhazi që prej korrikut të vitit 2022, që ka shtyrë normën bazë të interesit në nivel rekord prej 4%. Masat shtrënguese që banka ka ndjekur ka zbutur inflacionin. Në Europë, inflacioni arriti kulmin e 10.6% në tetorin e vitit kaluar, pas goditjes që mori ekonomia e eurozonës nga lufta në Ukrainë. Por me normën e inflacionit aktual të reduktuar ndjeshëm në 4.3%, analistët presin që Banka Qendrore të frenojë politikën e saj shtrënguese dhe të ndalojë rritjen e normës së interesit. Shqetësimet pushtohen ndërkohë së fundmi për dobësimin e rritjes ekonomike të vendeve të eurozonës dhe rreziku për recesion po rritet. Rritja e normave të interesit është arma kryesore një banke qendrore kundër inflacionit, por nga ana tjetër po ndikon në esurin ekonomike të vendeve duke shtuar ndjeshëm kostot e huamarjes për bizneset dhe qytetarët. Ishte gjithçka për Money Report. Zhvillimet më të fundit mund t'i ndiqni edhe duke klikuar në faqen tonë zyrtare abcnews.al, se dhe mund të informoheni në korale në valet e radios 105 FM. Bashkë ndajemi këtu.